Unë sot kam kënaqësinë me pas në lidhje direkte me Skype, drejtoreshën e shitjeve, drejtoreshën e shitjeve, veç nuk po du me ja gabu emrin, Shama Mastanova. Shama Mastanova që vjen nga Fashion TV Lux Resorts, do t'jetë me mua në lidhje direkte. Intervistën do ta realizoj në anglisht, edhe Shama, hi! Hi, hello. Hi, thank you for joining me. Thank you so much for inviting me. Faleminderit shumë që më ftuat. Përshëndetjet e mia për të gjithë shikuesit tanë të çmuar nga Antalya me diell. Në fakt, tani po bie shi dhe me diell në të njëjtën kohë, ashtu që moti është i mrekullueshëm. Po bie borë, po bie borë këtu. Është prill dhe po bie borë. Prandaj mendoj se ky intervistim do të rridhë shumë lehtë dhe bukur për ne. Mirë, jemi gati. Alright, we're ready. Resorti Fashion TV po vjen për herë të parë në Turqi. Çfarë ju frymëzoi? Si ndikon brendi Fashion TV në dizajnin e hotelit? TV uh, hotel to come to life. So actually this story Në fakt, kjo histori ka nisur para 8 vitesh. Ishte vetëm një ëndërr. Jam e lumtur të ndaj me ju një kapitull emocionues sepse siç e dini, Fashion TV është ikonë. Të gjithë e njohin Fashion TV. Është resorti i parë i Fashion TV. Po vjen në Antalya, në rajonin e Kemerit. Është një vend piktoresk që ndodhet në Gonuk. Zona mesdhetare, ku ka qenë gjithmonë një burim frymëzues. Para se gjithash, është deti më i madh që ne ndodhemi në bregdet, një vend i bukur, ideja ka lindur para 8 vitesh. Në fakt, moda është për të gjithë, kështu që dizajni i resortit është vetë luksoz. Ideja kryesore është që të ofroj të gjithëve hapësirë për të shijuar, për të relaksuar dhe për të argëtuar. Resorti është shumë i veçantë, shumë ngjyrash nga jashtë dhe i butë e i këndshëm nga brenda. Por njerëzit, pra njerëzit mund të shijojnë ambientet e jashtme më shumë se ato të brendshme. Çfarë lloj përvoje mund të presin mysafirët atje? Resorti ynë është miqësor për familjet, mirëpret kafshët shtëpiake dhe gjithashtu ka hapësira për akomodim vetëm për të rritur, për ata që kërkojnë privatësi. Është një resort i madh i ndodhur në një park kombëtar me një plazh me rërë të bardhë, një kilometër të gjatë. Përvoja që ofrojmë nuk është thjesht një arratisje, është një përvojë e plotë për të gjithë, për familjet, për të rriturit, për çiftet, për udhëtarët solo, për ata që duan retreat. Shumë në trend tani, kemi gjithsej 540 dhoma dhe suita, përfshirë edhe vila private, shumë të izoluara. Çdo cep i hotelit është menduar për dikë të caktuar. Uh, what kind of experience can get Çfarë eksperience mund të presin mysafirët? to have there? Uh, you know, our resort is a Resorti është i madh, siç thash. Jemi në një park kombëtar. Kemi një plazh një kilometër të gjatë. Kemi një plazh një kilometër të gjatë, shtat restorante dhe natyrisht një seksion vetëm për të rritur. Zemra e resortit ton është argëtimi. Besojmë se argëtimi është thelbësor. Ditën njerëzit duan diell e relaks, por pas darke duan të shohin diçka të veçantë. Kemi organizuar 920 shfaqje performanca live, shfaqje mahnitëse me yje vendas e ndërkombëtar dhe natyrisht sfilatat e modës, gjëja më e rëndësishme. Wow, po, është resorti i Fashion TV. S'ka si mos të mos ketë sfilata mode. I was just about to ask you, I was just about to ask Doja pikërisht të të pyesja për këtë. A ka element të sfiladave që mysafirët mund t'i përjetojnë? show that people can expect to to enjoy in your hotel. We have a podium in here. So for sure Po kemi podium këtu. Kushdo të ndjejë atmosferën e botës së modës, mund të shijoj. Kemi podiumin, tapetin e kuq dhe natyrisht sfilatat. Çdo sfilat ka konceptin e vet. Po punojmë ngushtë me Fashion TV për programin e sfilatave dhe e publikojmë dhe në website-in ton. Kushdo që dëshiron të marrë pjesë në ndonjë sfilat, përpiqemi të bëjmë pjesë të saj. Uh, one more question. Shama, kam vetëm edhe një pyetje. A keni në plan të shtriheni edhe në qytete apo vende të tjera? Pse zgjodhët Turqinë? Turkey your choice. Uh, yeah, that, that that's a good Po question. pyetje shumë e mirë. Po jemi duke u zgjeruar. Kemi aktualisht 7 projekte dhe dy prej tyre janë shumë të rëndësishëm, ndërsa tri do të jenë në Turqi. Për resortin jemi në bisedime për të hapur një hotel vetëm për të rritur në zonën e Belekut, po ashtu në Turqi. Pse Turqia? Sepse është një vend i mrekullueshëm me potencial për t'u dëgjuar në të gjithë botën. Është më e lehtë të fillojmë këtu dhe ka një pozicion fantastik si destinacion turistik. That's why we uh, picked uh, Turkey. Yeah, it's the perfect it's the perfect place for all of Po, është vendi perfekt për të pritur njerëz nga e gjithë bota. Shama, faleminderit shumë që ishe me ne sot. Ishte kënaqësi të bisedonim. Uh, thank you so much for inviting me. Faleminderit shumë që më ftuat. Jam shumë emocionuar që do të vi në Kosovë së shpejti. Do të jem pjesë e panairit në Kosovë, presim me padurim të takojmë të gjithë të interesuarit për Fashion TV dhe do të ndaj më shumë detaje atëherë në panair. Faleminderit shumë. See you all, all our Thank you, guests. thank you. Faleminderit. Mirë se vini në Kosovë. Yeah, it will Po, do të jetë hera ime e parë dhe jam shumë e emocionuar. Pritshmëritë i kam shumë të larta. Uh, I like uh, my expectation is super high. yeah, we're excited to have you. Faleminderit shumë. Kalofshit një ditë të bukur. Thank you so much. Have a great Faleminderit day. edhe një herë. Um, bye. Bye bye. Um, Panairi i uh, turizmit, panairi ndërkombëtar i turizmit po vjen në Prishtina Mall për krejt juve që keni interes me u bashku në datën 10 dhe 11 prill, uh, mundeni me taku edhe personalisht uh, Shamën, uh, drejtoreshën e uh, financave të Fashion TV uh, resortit, edhe mundeni ku i dihet, mundeni me e gjetë vetën, ka me qenë një uh, resort shumë luksoz, unë ju kisha ftu me pa në rrjetet e tyre sociale, edhe ndoshta mundet me qenë zgjedhja juve për këtë verë.